Profesor doktor Aram Vataj, rektor në Universitetin Ukshinhoti në Prizren, të premten ka vazhduar vizitën në Georgia Gaynent College në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është takuar me presidentin e këtij universiteti. Gjithashtu ata diskutuan për bashkëpunimin në mes dy universiteteve. Rektori Georgia Gaynent College shprej gatishmërin që të filloj bashkëpunim për të sjellë student nga UPZ-ja për të studiuar në këtë universitet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rektori Vataj e falemdroi rektorin e Georgia Gaynent College për pritjen e organizuar dhe për vullnetin e shprehur për të bashkëpunuar me Universitetin e Prizrenit, e cila do t'i kontribuojë zhvillimit të këtij universiteti dhe afirmimin ndërkombëtar. Ndërkaq rektori Vataj, i shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij, ka takuar dhe kryetarin e Liburn Johnny Christ. Kryetari i komunës ishte shumë këmbgulës që të filloj bashkëpunimin sa më parë, po ashtu rektori Vataj ka takuar dhe nxënësit kosovar që janë duke studiuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadër të programit të këmbimit Kosova Hop, ku është takuar dhe me drejtorin për marrëdhënie ndërkombëtare zotrin Funvej dhe drejtoreshën e programeve të këmbimit zonjën Qerdhi.